Informacioni re mi shpërndar me qëllim manipulimin e opinionit publik. Informacioni re mi shpërndar pa qëllim edhe pse mund të ketë pasoja negative. Informacioni krijuar me qëllim manipulimin e një audiencë të caktuar lidhur me një bindje apo një qëndrim të caktuar. Një histori specifike e krijuar për të diskredituar apo sulmuar një palë të caktuar. Një sër veprimesh të koordinuara për të manipuluar opinionin dhe për të cënuar besimin, duke përdorur teoritë konspirative, imazhet dhe videot e reme, citime të nxjerra nga konteksti. Përdorimi metodave ushtarake dhe jo ushtarake për të sfumuar vijën mes luftës dhe paqes dhe për të krijuar dyshime në mendjen e popullatës duke destabilizuar shoqërinë.